Masakrat e varet ishte krimi më i madh ndaj shqiptarëve të rekrutuar nga Kosova nga partizanët jugoslav në fillimin e prillit të vitit 1945 gjatë luftës së dytë botërore. Llogaritet se numri i viktimave ishte gati 3000 të vrarë dhe deri vonë kjo ngjarje ishte një temë që është mbajtur e fshehtë për dekada të tëra ku ishte implikuar edhe shteti komunist shqiptar. Studiusi Hajro dhe Hajdari vënë duke se kjo ngjarje la gjurmë të pashlyeshme në ndërdijen kolektive të popullit shqiptar. Masakra e Varit në të vërtet është një pikë e zezë në historinë tonë kombëtare. Në kasapanin e pamëshirshme të ndodhur në monopolin e duhanit në Tiranë pothuaj 80 vite më parë u masakruan dhe u vranë afro 3000 shqiptarë nga Kosova. Ngjarja tragjike e Tiranës nisi të shënohet shumë vonë nga subjektet shqiptare në Malin e Zi, duke rikujtuar në forma të ndryshme këtë datë të dhimbshme të historisë shqiptare. Edhe pse janë shkruar disa libra, më tje është incizua një film mbi ngjarjet në Tiranë, janë bërë disa manifestime dhe kujtime për këtë datë të zezë, mund të thëmi, të historisë tonë kombëtare. Bjeshkatarët e Shoqatës Rumia kanë organizuar një udhëtim rrugëve të masakrës së Tiranës. Zoti Hajdari tha se në Tiranë duhet të ngrihet një monument i kushtuar kësaj ngjarje tragjike. Një monument i tillë duhet të jetë monument i kujtesës për të kaluarin. Por duhet bërë shmo si faktori politik shqiptar dhe kushdo tjetër që mund të ndihmojë në këtë aspekt të spakut ato shpirtra të dhënë aty në monopolin në obor, në monopol të varit, së fundit të pushojnë të qetë, të ngritet një përvendore, një përkujtimore, e shkruara jo vetëm në gjuhën shqipe, por edhe në anglishte, por edhe gjuhën serbishte, që të kuptojnë të gjithë se çka ka ndodhur aty dhe çdo herë të rikujtojnë. Zoti Hajdari tha se në çështjen e masakrës së Tiranës duhet të angazhohen institucionet e Kosovës dhe me përfaqësuesit malazez të kërkojnë ndryshimin e kësaj ngjarje, që do të ishte shumë e rëndësishme në rrethanat e reja shoqërore politike në rajon. Për Zërin Amerikës nga Tivari, Alisa Alej.